Super. Jemi rikthyer edhe një herë në dita jonë në ekranin e A2 CNN. Sa radhë nuk jemi vetëm këtu në studio, bashkë me ne është edhe deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani. Përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne. Dim që është një ditë e ngarkuar kjo e sotme, shumë shpejt në orën 10 keni edhe mbledhjen e grupit parlamentar apo jo? Po, është mbledhja e grupit në rend ditës sot është propozimi i bashkës kryetarit të Partisë Demokratike për të propozuar grupit parlamentar lëndin e mandateve si të themi reflektim mbas protestës së zhvilluar nga opozita, por edhe si vetmi mjet në fakt i mbetur i opozitës kur ka një parlament i legjitim dhe tashmë të faktuar që është i dalë me votat të blera dhe duke përdorur krimin dhe kur gjitha mjetet politike opozita themi institucionale e ka shtëruar. E fundit ishte ligji për vetingun. Po përpara se të shkojmë tek ky vendim që pritet merret edhe sot në orën 10, çfarë note do t'i vini të protestës së ditës së shtunë? Ishte ajo siç e kishit menduar ju që do të shkonte? Në mendimin tim ishte për te pritshmëri, ishte surprizuese. Unë jam marrë shpesh me organizimin e protestave në këto vite të opozitës së Partisë Demokratike, por edhe me sa kam parë më përpara, një masivitet aq të madh të qytetarëve të cilët për të thënë vërtetën pati edhe një lloj tensionimi nga ana e policisë shtetit ku në mënyrë të përsëritur doli para protestës duke thënë që do ketë persona me rekorde kriminale, do ketë do flas për para, okay. Çka tregon që mund të jetë trembur një pjesë e madhe e njerëzve që mund të jenë familjar apo mund të dilin bashkë me familjen e tyre dhe prapë kishte një masivitet aq të madh sa unë nuk kam parë nga korpusi në sheshin Skënderbej dhe edhe rruga të themi anash kryeministrisë ishte pothuajse super plot, kështu që në kuptimin e masivitetit ishte e madhe. Ishte vërtet ajo më madhe 30 viteve të fundit? Po tani kjo më madhja në Shqipëri në përgjithësi thuhet ashtu shpesh po. Jo, ju hyt në këtë protestë me këtë pritshmëri apo. Unë them që ishte një protestë shumë e suksesshme, ishte shumë e madhe dhe numrat pasaj ky diskutimi për numrat. Kolegët tanë të A2CNN që kanë ndjekur protestën na konfirmuan paktën që ishte masive, ishte ndoshta ndër më masive që ata kishin parë. Flas operatorët, shumë që kishin dalë edhe gazetarët tanë. Kështu që e kemi këtë informacion dhe u pa, por gjithsesi nuk shkoi ashtu siç ishte parashikuar, sepse ne dëgjuam që do të ishin një grup njerëzish që do flisin përfaqësues të qytetarëve, artizan, aktor, mbrojtës të teatrit, kombëtar, njerëz nga biznesi i vogël, ku diun, cilët nuk arritën dot të shqetërisnin. Sepse pati një, po themi, ky episod, sulmi ndaj asaj stres, mund ishte shmangur, mund ndoshta protestat kishte marrë një formë tjetër, me gjithë ata njerëz që ishin mbledhur atje dhe vinte të kthejnë në një përçim mesazhesh në vend se ne e dinim kur pam që po ndodhte që do kishte postime sot nga Rion Velia që thoshte se si pëlqen e bukura apo nga socialistë që do të përqeshin, do thonin thas din të bëjnë protest apo ata që bën po themi pjesë e mimeve, ku do se çfarë. Kështë që shëra kemë përse pëlqen e bukur, apëse e rajnë pëmë, këto janë. Ne po flasim këtu për njërës që vuajnë gjithë ditë për t'ja dalë, për të ushqyre familjen e vetë, apo për të mbajtur vetën gjallë. Ne flasim për qa u dëmtua aty se edhe këtë diskutimi që po qa, a jesh një institucion publik, që edhe në gjithë ditë vitit a jesh i apur edhe mund t'yrë një qytetarët aty të ajo që është sala kode kryeministrisë, e është apur edhe qa do thotë kja. Ishte kalifikuar kjo sulm ndaj komunistëve? Po pa diskutim që jo, po kjo gjë e madhe këtu që u prek çajo prek Virgjeria Velie dhe po e Ramës sa kruçesh kjo e dhunuan çau dhunuan aty. Aty pati një mbledh jo të organizuar nga opozita, një revolt qytetare e cila i kanë kërkuar me ligj, i kanë kërkuar me gjykata, i kanë kërkuar me protesta, nuk i ka dëgjuar njeriu i ka tallur dhe ka shkuar përballë, provokuar nga policia e shtetit që hap kordonin në një moment të themi 15 minuta para. Dhe të gjitha këto pasaj skenari me fjali me bie se pas 20 minuta shua për gazë në cilës. Ishte zëmrim legjitim pra, i njerëzve të pa, në diskutim dhe nuk besoj që ka shqiptarë që e mëndonë që nëse do të kishte një organizim nga opozita dhe një nëzitje të deputetve të opozitës apo të krerve të opozitës për të shtyrë edhe mëtej, nuk besoj se do të mbante gazin lotë cilës si qeverisë që mos agravon të situata shumë ke. Qytetarë në të drejtën e vetë, me duar në gjepa, sepse o pa, nuk kishin as hunj, as drunj, as molotov me vete, as një gjatë dhe këti loj, reaguan në mënyrë që qa i bjen murit me kokë, thotë popullës. Nuk ishte, le themi, nuk ishte me dhunshme se sa 21 janari, nuk ishte në një... Po, nuk ishte asë orkestruar, apo ja. Sepse Partia Socialiste e interpreton
si të dhunshme etj. Është politike, do të bëjnë pjesën e tyre natyrisht, por për hir të vërtetës, edhe protesta e tyre e 1 janarit ishte u dojën makina në shesh, u dojën. Kështu që kjo nuk është një gjë që ndodh vetëm nga njëra palë, por nëse më lejon nuk ka krahasim, sepse djegja e makinave është djegja e pronave private që ishin aty rreth rrotull dhe goditja me hunje dhe me gurë policisë shtetit, po ta mbani mend që ishin me drurë të mdhënë duke goditur policinë shtetit apo duke dhëgur makina private rreth e qark piramidës apo në shesh, ndërkohë që nuk ishte një skenar të tillë Partia Demokratike. Kjo ishte në kuptimin me duar në xhep dikush që shpreh revoltën. Nuk kam qenë kemi qenë mos e bën dram që prishin ndërpudha, e kupton se absolutisht. Nuk ishte atë nivel. Unë nuk mendoj se ndodhi në një gjë tepër e madhe, se u dëmtoi një derë. Nuk është. Edhe një kërpull që në fund ditës nëse flasim për këtë të pëlqen, s'pëlqen e bukur, nuk është çështje personale, se nuk është këtu kore e veriut që i pëlqen Ramës apo Veliet. Çdo pronë që të jetë publike duhet ndjeki një procedurë ligjore dhe duhet kaloj përmes disa akteve ligjore. Nuk besoj se ka ndonjë akt dhe është e paligjshme në kuptimin e, meqense flasim për publike, në kuptimin e publike, si vendosja e kërputës apo si vendosja e stres, të themi si stres të diskos para kryeministrisë, kështu që nuk ka asnjë lloj akti ligjor se si edhe mund të prekësh qytetarët apo mund të shoqërosh në kuptimin procedural. A keni le të themi edhe bashkëpunimin e aleatëve tuaj opozitar, pra për ndjekjen e mandateve, keni marrë edhe aprovimin e tyre apo kishte thjesht nisën me Partisë Demokratike? Kto janë vendimarrje që takojnë të gjitha partive të koalicionit opozitar. Do të ndjekin mandatet? Por unë mendoj që në orën 10 një Partia Demokratike dhe grupi i saj parlamentar do ta diskutojë. Unë kam qenë insistues në propozimin tim për të ndjekur mandatet. Kam qenë i vetëm paracakorsh apo dy deputet e ka përmendur për paradhesh kur ishin ndihesh pak i vindikuar, po themi në këtë. Kështu që të shohim. Jo, mendoj që nuk do të ndikojë para për vendimin që do marr grupi parlamentar një herë pasaj për te se si do. Por ti do të jesh në këtë mbledhje. Ti do të jesh në këtë mbledhje në orën 10 dhe cili është argumenti yt në mbrojtje të këtij vendimi? Që do të çosh atje do të thuash, unë mendoj që duhet i djegim mandatet sepse. Shiko, unë ka prej të themi vitesh tani më që Partia Socialiste apo Majoranca, nëse mund të themi, që përfaqëson edhe më shumë apo edhe më pak, mund të jetë edhe një grup që është lindje, e trajton shtetin si pronë vetëm personale, nuk respekton ligj, nuk respekton rregulla, nuk reflekton kur ti i bën opozita apo kur shoqëria apo grupe interesi bëjnë propozim, bën ligje në shkelje të ligjit duke marrë pronën tek teatri, shkel ligjin duke marrë prokurorin e përgjithshëm në mënyrë të paligjshme, ndikon në reformën drejtësi, hyn në zgjedhje të vjetë zgjedhjet, se i vetmi instrument që mund ta ndryshonte këtë situatë do ishin zgjedhjet. Pra kur ti ke një qeveri përballë që nuk respekton as ligj, as rregulla, as norma, as vetë përmbajtje institucionale, se vetë përmbajtje institucionale në fakt e ruan demokracinë në perëndim. Atëherë ti ke vetëm një rrugë për t'i treguar qytetarëve që këtë parlament i legjitim që unë po sakrifikoj duke lënë vota se katër qarqe të paktën janë të faktuara në përgjimet e prokurorisë të krimeve të rënda, që janë bërë për llogaritë partnerëve. Në fakt, por që kanë rënë katër qarqe dhe në këtë kuptim ai parlament është i legjitim dhe ne nuk mund të rrim të themi që mirë, po ne janë vjetër votat. Po më përpara këtë iniciativë? Edhe mundet që kjo është një gjë e pangjarë në fakt në Shqipëri, e pa ndodhur më parë dhe është një situatë ku pa diskutim e fut një moment delikat Shqipërinë, jo vetëm opozitën. Pra tha që ndoshta nuk e din. Djegja e mandateve do të thotë që ju si deputet, nëse do merrni këtë vendim, nuk do të shkoni në parlament, do të rreshni si qeni deputet, do dilni si thuash në qytetar të lirë dhe opozitar, aktivist politik, drejt zgjedhjeve të ardhshme apo aktivitetit tuaj, por ju nuk do të keni më punë në kuvendin e Shqipërisë. Edhe duke në këtë mënyrë e bëni edhe për majorancën më të vështirë edhe i humbet si thuash kuptimi kuvendin në formë. Pa diskutim, ka kuvendi apo përfaqësimi politik në këtë mënyrë të në këtë sistem qeverisje se është për të gjithë zërin apo të gjithë përfaqësimin qytetar, se është përfaqësim dhe ne jemi përfaqësues aty, të shkojë edhe të mbledhet në fakt në institucione, nuk u vend për të bërë shumicë një mendim apo një vendim i caktuar. Në momentin që nuk kam opozitë, se çështja është që nuk ka opozitë në kuvend, do opozita del në rrugë, del në sheshe, del me qytetarët, pa diskutim që është edhe risku pasaj i një konflikti civil.
edhe për çfarë? Për pushtetin e Edi Ramës, sepse ne nuk kërkojmë që t'iki Rama sot edhe të vim ne, po kërkojmë rregulla loja. Kërkojmë një qeveri gjithë përfshirëse, pa diskutim që t'jenë të gjitha palët të përfshirëa, gjitha partitë politike, gjithë spektri politik, mos jetë Rama kryeministër, të përgatiten apo të luftohet paraprakisht, të ketë një mandat të qartë për të luftuar krimin, të ketë një mandat të qartë për të bërë reformën zgjedhore dhe për të vendosur në shina kushtetuese reformën në drejtësi, për të avancuar atë mtej dhe për të japur rrugë integrimit të Shqipërisë. Këtu i vetëm njëri që rrezikon në gjithë Republikën, që nuk është se rrezikon se për çfarë duhet mbajtur posti me thonjit, sa i mund të ju prapë dhe nëse është kaq i bindur se i fiton zgjedhjet, mund të ju prapë nga erë dhe të tentojë të fitojë. Dhe është Rama, kështu që në Shqipëri janë zgjedhje më të hershme të parakoshme për sa. Po kjo nuk është se ka rëndësi nëse krijohet një qeveri tranzitore pa diskutim që çon drejt zgjedhjeve të parakoshme, po mandati i saj mund të zgjat deri në realizimin e këtyre reformave. Ju keni kërkuar dorëheqjen e Ramës, protestuat me këtë, le të themi, kaos të shtunën, do të ridilni sërish të njëjtën, do të dishni dhe mandatet, me sa duket të gjasat janë që Rama mos të japi dorëheqjen. Si do të veproni ju më tej? Po, ne prandaj jemi në këtak, duke parë që nga ana e qeverisë dhe nga ana e mazhorancës nuk ka reflektim pas çdo proteste, ai del dhe bën, themi, karagjozën apo bën njeriu në i cili do t'a kalojë me batuta dhe pa hyrë me seriozitet. Reaguan gjithë mediat ndërkombëtare për protestën, ishte lajm ndërkombëtar dhe pa diskutim edhe edhe ambasadat. Ju keni një plan të qartë se si do të veprojnim më pas? Pa diskutim, ne jemi në përballje. Në momentin që ne lëmë mandatet, do të thotë që ke një kryeministër i cili është i legjitim, një kryeministër që nuk respekton institucionet dhe trajtohet siç trajtohet çdo diktator tjetër, duke përdorur çdo mjet. Ka një reagim nga natyra për lajmin, ata kanë marrë vesh pra që po diskutohet tani më ndjekja e mandateve dhe Rama shpreh që u nisën që djegin qeverinë, tash do djegin opozitën. Kjo ka qenë çfarë ata kanë. Ja, kjo nuk e djeg opozitën, kjo e fuqizon opozitën dhe i jep më shumë legitimitet opozitës të kauzën e saj, sepse kjo është një akt vetë sakrifikimi i opozitës për të arritur një qëllim të caktuar, për të thënë që shiko, ne jemi për 1 2 3 15 arsye që kemi thënë deri më sot, e shteruam mjetet politike me vettingun politik, se ne kërkuam nëpërmjet ligjit që të bëj pastrimi i politikës nga krimi nëpërmjet një ligji të caktuar, nuk ka asnjë akt që mazhoranca e ka pranuar, nuk ka asnjë arsyetim që pranohet nga ana e mazhorancës dhe del dhe nga këto që pra ju sakrifikoni natyrisht statusin tuaj, pagat, të pasurit e një punë, të një zyre, po gjithashtu sakrifikohet dhe jeta parlamentare, jo, jeta në komisionet. Jo, nuk është çështja personale, nuk është çështja se jo, është edhe sakrificë personale, pse jo? Jo, në kuptimin personal kjo është një hiç sepse nuk bëhet fjalë për 40 njerëz apo 60 njerëz bashkë me gjithë pjesën e partive të tjera, të cilët lënë një pak. Këtu është diskutimi që Shqipëria riskon të hyjë në një spirale të themi që nuk dihet se si do dalë, në një spirale konflikti i cili mund të përshkallëzojë, se duke qenë se mendimi opozitar nuk është i përfaqësuar dhe nuk shprehet në institucione dhe është jashtë institucioneve pa diskutim që mund të përshkallëzojë në situata të cilat nuk do donin shqiptarët që të përshkallëzonin dhe nuk do donte askush, as socialist, as demokrat, as i paparti që të shkojë në këtë situatë. Për çfarë në funditës e ritheksoi vetëm për karrigen e Edi Ramës? Në fakt, ju e dini që një nga, le të themi, nëse mund të shprehem, frika që kanë qytetarët sot është se mund të ndodhi një tjetër kompromis siç ndodhi më parë midis Bashës edhe Ramës. Kemi historinë e çadrës apo do të ripërsëritet ajo? Është një risk që kemi. Besoj që një nga sukseset e mëdha të protestës zhvilluar ditën e shtunë është edhe kjo që përvloi si mundësi çdo lloj kompromisi me Ramën. Revolta e qytetarëve s'ka diskutim fare. Nuk është përfaqësuese, nuk ka mundësi. Nëse do të vi situata me të shikojmë, do ta shikoni që unë jo vetëm do jap dorëçën, por nuk ekziston fare sa është kot që t'i japim zë. E ka përvluar si mundësi protesta dhe propozimi i Bashës dije për të arritur në për të lënë mandatet, për të propozuar grupit parlamentar lënien e mandateve, tregon që opozita nuk po shkon drejt një kompromisi me Ramën, por po shkon drejt largimit të Edi Ramës përfundimisht nga qeveria. Dhe të njëjtën, do të jeni në kuvend apo do të jeni në protest? Nuk dua ta paraqyjoj vendimin që do të ndodhë në orën 10 të grupit parlamentar, por mendimi im është se ne tani më duhet të jemi me qytetarët. Pra gjithsesi të njëjtë do të ketë një protestë apo jo? Po, të njëjtë protestë
para parlamentit më shumë mundësi në orën 10. Ora është kanë një skenar të mundshëm se çfarë mund të ndodhë? Apo jo, edhe këtë radhë do t'ja linin dorë qytetarëve? Jemi në organizim, por nëse ne shkojmë në aktin e djegjes së mandateve, pa diskutim pasaj që ne jemi dhe do t'ja ulem edhe më shumë zgjedhjen qytetarëve. Sheshi është vetëm mënyrë reagimi, zgjidhje dhe të themi edhe një lloj përpjekje për të rikthyer legitimitetin që besoj do të dalë me sukses në parlamentin i cili është i zatuar tani. Pra është një far kushtëzimi që PD-ja i bën vetvetes në mënyrën që të arrijë atë ku do, sepse e heq mundësinë e bashkëpunimit në kuvend. Shikojmë se si do të zhvillohet gjithçka. Faleminderit. Ne do të jemi në pritje. Faleminderit ju. Dhe do të ndjekim me përcjellim gjithçka për. Në orën 10 është apo jo mbledhja e grupit parlamentar, kështu që edhe në edicionet e lajmit adicionen do t'ju informojmë se çfarë vendimesh do të merrë. Si do të vijojë më tej protesta e opozitës. Faleminderit që ishte me ne. Ervin Saliani, zotrinja deputete e Partisë Demokratike, ne do të kthehemi shumë shpejt me të tjera, marrim ndërprerje shumë të shkurtër tani.